Zgjedhjet për kreun e rritë të prokurorisë posaqme e kundur korupcioni do të monitorohin nga shtelet e bashkuarat Amerikës me qëllim që pasardhë si arben krajës të mos ndikojt nga pushtetarët të cilët kanë interesat të kufizojnë jetimet apo ti manipulojnë ato. Ky ka qënë mesajji ambasadores Amerikane në Tiran, Juri Kim, e cila thot se i gjatë ditve të fundit ka zhvilluar takime me të gjithë antarët e kshilit e lartë të prokurorisë për të bërë të qartë të rëndësin e këtyre zgjedhjeve. Gjatë javës së fundit jemi takuar me çdo antar të Këshillit të Lartë të Prokurorisë për të nënvizuar rëndësinë e zgjedhjes së një kreu të ri të SPAK, i cili do të intensifikoj luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar pa frikë apo favore. Procesi i përzgjedhjes nuk duhet të ndikohet nga ata që kanë interes të kufizojnë ose manipulojnë hetimet. Ky është thelbi i reformës në drejtësi. Drejtësia duhet të jetë verbër ndaj pushtetit. Prokuroret e gjyqtarët duhet i trajtojnë të gjithë si të barabart para ligjit. Institucionet duhet të jenë të pavarura. Diplomatia në nënvizon se reforma në drejtësi është e popullit shqiptar, e për këtë arsye, Washingtoni do të mbështesë zbatimin e saj për të usiguruar që nuk do të ndalet. Reforma në drejtësi si nuk është vetëm një kusht për antarësimin në bashkimin e Europian, është kërkes e drejt e popullit shqiptar. Shëba do të qëndroj gjithmonë me në popullin e shqipëris. Ne do të vazhdojmë të mbështesim me vendosëmëris zbatimin e reformës në drejtësi. Si. Kjo nuk do të ndryshoj. Do të monitorojmë nga procesin e përzgjedjes për spak për të siguruar që reforma në drejtësi si të ecë për para. Qëndribit ambasadores amerikane i është bashkuar edhe Krye Edirama, Kreu i qeveris u ka bërthiri antarve të kshilit lartë të prokuroris që të mos digjojnë askënd përveç kandidatve dhe të mos influensohen në procesin e zgjedhjes e kreu të rritë të spak. Jam plotësisht dhe akort me shtetet e bashkuara dhe bol me thashathemet e katundit politik dhe mediatik. Kreu në spak se zgjedh as qeveria, as foltoria, vulloria, falgjoria, as ambasada jo ajo, por një institucion i quajtur këshili i lartë i prokuroris që varet vetëm nga antarët e vetë. Prandaj antarët e KLP të mos dëgjojnë askënd përveç kandidatëve, të mos lexojnë asgjë përveç biografisë profesionale të kandidatëve, të mos influencohen nga askush përveç se nga profili dhe performanca e kandidatëve. Ata japin llogari vetëm para pasqyrës së tyre dhe askujt tjetër. Zgjedjet për kreu në rritë të prokurorisë së posaqme kundër korupcionit do të mbahe në 16 djetor, dërsa në gari janë prokurorët Adnan Gjoli, Altin Dumani dhe Edvin Kundili